Aksioni prishjes së ndërtimeve pa leje në zonat bregdetare ka vijuar në Ksamil, 10 kilometra larg Sarandës. Rreth 40 ndërtime, kryesisht zaptime trojesh dhe larg vijës bregdetare, kanë qenë objekti aksionit të ndërtimorve. Kryetari i komunës së Ksamilit, Besnik Abedini, tha se këto objekte janë ngritur gjatë periudhës së fushatës elektorale dhe pas premtimeve të qeveritarëve për legalizim. Janë të evidentuar rreth 40 objekte të tilla, të cilat janë në zona të ndryshme të Ksamilit dhe do të kenë të njëjtin fat ose të njëjtën ndërhyrje. Prishja nuk është kundërshtuar nga banorët që kishin rrethuar me beton sipërfaqe të toratoke. Ata nuk kanë pranuar të flasin para kameras, ndërsa pohon se kanë ndërtuar me shpresën e legalizimit të objektit. Në shtator, pas paralajmërimit edhe të kreut të ardhshëm të qeverisë Edi Rama, aksionet për prishjen e ndërtimeve pa leje do të shtrihen përgjatë gjithë vijës bregdetare. Pak javë më parë, gjatë një takimi me deputetë dhe kryetarë të zonave bregdetare, kryetari socialist Edi Rama deklaroi se nuk do të tolerojë ndërtimet pa leje përgjatë vijës bregdetare. Madje i u zotua se në bregdet do të bëj atë që bëri me Lanën kur ishte kryetari bashkisë të Tiranës.